Si po shkon në vjushmëria në klikime e Big Brother, duke qënës është emisioni me ndjekur për momentin Shqipëri? Shikimet kanë dal nga shinat, mendoj unë, nuk e di se çfarë do ndodhë, sepse mjafton të hapësh TikTok-un dhe nga mëngjesin darkë vetëm për këtë format shikon, nuk e di se çfarë ka ndodhur, por patjetër që është momenti, është viraliteti i kohës, njerëzit janë edhe në tendencë që përderisa është virale në këtë kohë, po i shijon frytet e veta me shikime, me followersa, të gjithë personazhet janë aty brenda. Kush është më i klikuari? Më i klikuari dihet është Luizi, i cili numëron diku tek 6 bilion, nëse marrim dy hashtagjet e tij, që është hashtagu Luiz Seili me 4 bilion dhe me Luizin, e cila është 2.2 bilion video, të cilat janë të lidhura me këtë hashtag. Më pas, pastaj vjen Kiara që është me 2 dhe më pas Olta dhe çfarë janë lojtarët e tjerë që janë në 1 milion, në 1 bilion shikime. Ndërkohë, këto përkthehen edhe në shumë ma monetare, apo jo? Në realisht jo, sepse videot nuk është se i ka hedhur personazhin në fjalë, por i kanë hedhur përdoruesin. Pra unë, si Said, mund të krijoj një video dhe thjesht përdor hashtagun e Luizit, që të kap më tepër vëmendje dhe më tepër shikime. Pra gjitha kjo bëhet për vëmendje, për qejf, nuk është se ka një shpërblim monetar. Jo. Aq më tepër që TikTok-u nuk shpërblen në Shqipëri. As TikTok, as Instagram, as Facebook-u, vetëm që shpërblen është YouTube-i, por edhe YouTube-i ka ca procedura që nuk e monetizon dot lehtë. Ndërkohë, nga ana tjetër përfitojnë edhe bizneset të cilët reklamojnë produktin e tyre duke përmendur emrat e banorëve ose në rrjetet e tyre sociale, apo jo? Po, pa tjetër, jo vetëm kaq, po edhe produktet e tyre po i quajnë tashmë Luiz, po i quajnë tashmë Kiara, pse? Po përfitojnë nga momenti. Është një strategji kjo marketingu për të përfituar sa më shumë? Po, sepse është momenti që gjithë vëmendja është aty dhe pse jo të shesin një produkt më shumë. Kështu funksionon.